Objekti i ri i stacionit të autobusve tashmë është gati, por nuk është gati për të nisur funksionimin. Kjo pasiende po punohet për digitalizimin e brendshëm, ndarjen e peronave e tjera detaje. Drejtori infrastrukturës Meriton Hajdini ka treguar se po punohet që brenda muajit të lëshohet stacioni për qarkullim. Jemi duke i përfunduar edhe detajet e fundit të stacionit autobuzit, cilat janë digitalizimi i gjithë stacionit, për këtë dhe jemi duke u punuar intenzivisht, që sa më shpejt të përfundohet këtë punime, që mbranda këti muajt të lëshohet stacioni i autobuzit në qarkullim. Janë disa finesat e funit, si numrat e peronve apo digitalizimi mbranshme, ekranat e mbranshme të stacionit, cilat ende nuk janë përfunduar dhe besoj që shumë shpejt këto ditë do të përfundohen. Në kuadër të projektit për stacionin e ri të autobusëve janë planifikuar 19 lokale afariste të jepen në shfrytëzim. Lidhur me këtë, drejtori i pronës gjeodezise kadastrit Sabri Murseli ka thënë se komuna përmes një vendimi që e mori në shtatorin e këtij viti i ka dhënë pëlqimin stacionit të autobusëve të mirret me çështjen e lokaleve. Projektet e stacionit të autobusëve në kuadër të janë të planifikuar 19 lokale afariste, për të cilat komuna e Zajt së bashku me objekt i ka bërë në shfrytëzim të stacionit të autobusëve. Për këtë qëllim, në seancën e muajit shtator, komuna e Zajt i ka marrë një vendim përmes të cilit i ka dhënë pëlqimin kompanisë publike stacionit të autobusëve që si kompani ta zhvillojnë procedurën e ankondit për dhënien e shfrytëzimit të këtyre lokaleve. Kuadër të këtij pëlqimi, komuna e Zajt i ka përcaktuar kriteret mbas të cilat duhet të jepen shfrytëzim këto lokale, dhe afati për të cilën duhet të jepen shfrytëzim. Procedura do të jetë konform ligjit për dhënien e shfrytëzimit këmbim të pronës, do të jetë përmes ankondit publik, përmes të cilit qytetarët tanë ose ata që kanë interes për këto lokale mund të aplikojnë përmes procedurave për të cilat i përcakton bordi i stacionit të autobusëve. Kuadër të kësaj, fitues duhet të shpallet mbas pëlqimit që ka lëshuar kuvendi komunal, ofertuesi me çmimet të lartë që ofertohen. Komuna e Zajt përmes këtij vendimi ka përcaktuar çmimin fillestar për 1 metër katror është 20 euro dhe ofertuesi pas shpallës ankondit mund të aplikojnë dhe të hinë në shfrytëzim të këtyre lokaleve ai që ofertohen me çmimet të lartë. Lokacioni aktual i stacionit do të jepet në shfrytëzim për një kompani publike, ndërkaq për udhëtimin e qytetarëve brenda qytetit është planifikuar të lëshohet edhe linja autobusëve urban.